Mungjas për shëndetje të gjithë të shkuesve nga Unandi Kap Gjiu, mirë se vini në transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin e shtypit ditës dhe ju. Spartë do të kemë mundësi që të jemi së bashku me titujt kryesorë të gazetave për sot. Jemi ditë e martë, data është në 9 gusht për vitin 2022, pas do të komunikojmë se takon temës së ditës dhe do të fokusohemi më shumë në fakt tek situata problematike me zjarret. Po menaxhohet apo jo si duhet e gjithë kjo situatë, çfarë duhet bërë ndoshta më shumë etjere tjere. Por pasionin shtypit, nisim së pari dhe nisim me gazetën Panorama, të cilën e kemi në ekran se da koneve zhvillimit kryesor. Alarmi qeveria merë me udhëzim kompetencat e 61 bashkive. Dokumenti, ekzekutivi ka miratuar procedurat për mes së cilave tregohet si do të ndërhyet në të ardhurat e pushtetit lokal pasi të shpallen të falimentuara, duke shkelur rregullat e vetë qeverisjes vendore, do të ekzekutohet bllokim pasurie, konfiskim e deri në ndjekje penale për ata që nuk paguajnë taksat. Detajet mund të gjeni në faqet 10-11. Raporti Bankës së Shqipërisë, rritja e çmimeve po shton pesimizmin e biznesit. Shqetësimi faktorët që po sjellin përkeqësimin e klimës së sipërmarrjes. Skandal nepotizmi në tatime, Cenoklosi merë këshiltar djalin e teze së Belinda Ballukut që lë bizneset për një rogë shteti. Mired Reçi ishte aksioner në biznes me Meland Qirkon, kunati i Ministres Infrastrukturës dhe bashkëshort i Pamela Qirkos. Protesta nuk je më kryeministri ynë, qytetarët nënshkruajnë peticion kundër Ramës. Rekrutimet në mësuesi, vendet e lira në Tiranë e Durrës dhe profilet pashtu që janë të lira. Intervista, raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit për Biznesin, Zef Preçi, qeveria të ishdor nga financimi i PPP-ve. Fotoçami refuzoi ndihmën 200 milion marka nga Boni, flasin djemt e Strausit. Presidenti Benzit çuditej nga reagimet e shqiptarëve, është rubrika dosier që dhjom prej disa ditësh të paktën në këtë tematik dhe lezonin faqet 18-19. Së fundi do të jemi me opinionet e ditës. Pëllumb Nako shkruan Javeri Çeçua dhe hapja e dosjeve. Halil Rama, nga dritëroj tek Laço e Arapi, si e vlerësojmë poezin e Naim Berishës. Këto ishin gjitha zhvillime dhe materialet e gazetës Panorama në numërin e kësaj të martë. Ne e përfundojmë këtë përditshme dhe zhvendosemi me gazetën në tema. Jemi me gazetën tema në këto, në fotën kryesore janë pra Ilir Meta e Monika Kryemadhi. Vëllai i Monikës, skandali me Drini Kryemadhin që financonte LSI-n me lekët e shtetit. Gomonet e çunave të Londrës, pse Britania po e nis betejën me politikanët e lartë të Tiranës? Britania Madhe martënin me Tiranën zyrtare nuk e ka parë si një diplomaci klasike. Prej disa viteve, shumë pak ministrët jashtëm të Shqipërisë kanë vizituar Mbretërinë e Bashkuar dhe Anasjeltas. Mëndoqin nga pas i zhveshur nudo, historia e Peruanes që erdhi në Shqipëri për ndërhyrje si urrahën tre policë. Zhiti, Arshi Pipa, realizoja të ëndër që e kishin të gjithë të burgosurit politik, ikjen nga Shqipëria, për t'i treguar botës dënimet e të mërshme. Poeti, eseisti, filozofi, gjuhtari, përkthyesi, pedagogu Arshi Pipa, do t'ishte e që do të realizonte atë ëndër të të gjithë të burgosurve politik, ikjen të ikje, jo vetëm, të plot këtë rubrik, pra mund të realizonin faqet 10 dhe 11 në hapsiren e zakonshme poshtu. Deputetët mbi 140 milion lek në muajin maj për dieta, karburante dhe hotele. Rubrika e përditshme antena brenda familjes, muli i shqetësuar pse operacionin ndërkombëtar i policisë quhet syri.
çfarë po e mban Berishën e Metën në Tiranë në mes të vapës së gushtit. Vjojmë edhe me opinionet, shkrimet e ditës sotme, nga Mirobaze mund të lezoni, skadoi ultimatumi apo Berisha dhe Meta. Sali Berisha dhe Ilir Meta nuk u shfaqen sot, pra dje, në protestën e radhës të cilën po vete paralajmëruan dhe propaganduan si fundi i afatit që i kishin vënë qeverisë. Edhe pse të dy bashk dhe se cili më vete, bashk me shtypin e tyre, opinioni plot në brëndësi. Shkrimi radhës nga Pëllumb Kulla, shqiptarët po pushtojnë Amerikën. Është një pushtim që po bëhet nga dal me dhelpërin më të madhe në historinë e njerëzimit. Pushtimi më djallëzor mbahej ai i Trojës me atë dhurimin e kalit të drunjtë që e kish barkun mbushur me grek. Okupimi i Amerikës nga shqiptarët e bën legjendën, shkruan pra ndër të tjera Pëllumb Kulla. Dhe së fundmi nga Fran Çukaj, si mund të shpëtohet PD-ja? Së pari, thot Fran Çukaj, të ndalojnë urgjentisht sulmet denigruese ndërmjet dy grupimeve, duke krijuar një klim më normal ndërmjet tyre. Së dyti, të përdoren mekanizmat detyrues që apelit të jap urgjentisht vendimin që pritet rreth përkatësisë. Këtu ishin edhe zhvillimet e gazetës Tema, numri kësaj të martë edhe në këtë të përditshme, ndalemi me gazetën shqiptare. I kemi gazetën shqiptare në këto momente në ekran, do të shohim me detaje materialet që pasqyrohen. Nepotizmi, këshilltari Cenoklosit, kushëriri i parë i Belinda Ballukut. Skandalin në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve ja konflikti interesit. Djali i tezës së zëvendës kryeministres në kabinetin e drejtorit përgjithshëm të tatimeve, kush është njeriu që la biznesin për rrog shteti. Nga doktor Jorgji Kote mund të lexoni opinionin me titull, kështu nuk hyjmë, por dalim nga Europa. Qeveria e karantinave është ajo çfarë shkruan Denis Dyrnjaja. Ecim më tej, pasqyrohet situata e zjarreve për cilën do të kemi mundësi të flasim së bashku pak më vonë. Shqipëria në flak, digjen shtëpi toka dhe pyje nga Shkodra në Vlorë, Meta vendin po e dje korrupsioni. Krye i Partisë së Lirisë asnjë mas qeveria vetëm vjedh. Situata e rëndë në Selenicë, Niko Peleshi braktisni shtëpitë nëse do t'ju kërkohet. Kritika, stolerohen qytetarët e ndershëm, por horat dhe trafikantët. Gledis Nano bën për ujë të ftohtë drejtuesit e policisë në qarqe. Banka e Shqipërisë, rreziqet e klimës në ekonomi, bankat duhet fillojnë të përgatiten për ndikimin tek kredit. Ishtë përndjekurit lista e re me emret e përfituesve dhe mënyra se si duhet aplikoni dokumentet, kadastra, legalizimet e emret e pronarëve për Sarandën dhe Vlorën, qytetarët në protest të shkarkohen ministrat. E reagimi për 7 vjeçare në lyhet me bojë të kuqe Ministrie e Brendshme. Në nënshkruhet peticioni për largimin e Bledit Çuçit dhe Kumbaros. Grantet e Bashkimit Evropian, AZBR e Ministres Krivca, i jepi inceneratorit të Tiranës 310.000 euro për ndërtimin e një sere. Lëmpase dhe gazetën shqiptare. Vjoj me gazetën Dita. Zhvillimi kryesor është një investigim, por gjithsesi e shohim në këto momente me detaje. Pra investigimi skandali SGS. Skema dhe faksimilet, si e financon të LSI-n, vëllai kryemadhit për mes kompanis SGS, apeli për SPAC, Alqi me baban, çfarë ka bërë më shumë se Monika me vëllan. Një skenari e zakonshëm vjedhjeje për të mbajtur në këmbë partin, por edhe për të krijuar bizneset të tjera të dyshimta që janë përdorur në një histori zinxhir korrupsionit të ideuar nga Meta. Nga Lorenz Vangjeli mund të lexoni që ne shqiptarët të mos vrasim më jonadat tona. Letrat e lexuesve kujdes o njerëz të mirë se ata i kanë dhënë provat. Reagimi familja për motrën time Ornelën pas tragjedisë së rëndë në New York të Shteteve të Bashkuara të Amerikës.
dhe së fundmi se edakon gazetës dita, lista me 1734 mësuesit që garojnë për parashkollorin, biologjin dhe filloren. Provimet do të zhvillohen në datat 15 deri në 26 gusht si pas profilit. QSHA shpall oraret e testimit për secilin kandidat që konkuron për vendet e lira të punës në shkollat publike. Edhe së fundmi do të kalojmë me gazetën Panorama Sport, shumë dhe marim zhvillime sportive të ditës. Imi sparje dhe me situatën tek ekipi Partizanit, në fakt që pasirohet dhe vjen si zhvillim kryesor në gazetën Panorama Sport. Sirena portugeze për Carën Mehmeti në ajër. Pra Partizani, një mes Skukës dhe Kavajasit mund të largohet brenda gushtit ja prapaskenat. Drejtuesit mblidhen pas humbjes me Bylisin, diskutohet edhe trajneri. Seferi me Covid, Tirana sakatohet 11 ditë para startit. Dëmtohen titularët Najdovski, Aleksi dhe Limaj vinë dy të rinj në provë. Bekaj bën gati valigjet, kampionët tentojnë Harizajn e Apollonis. Opinion nga Besnik Dizdari, fenomeni Luiza Gega. Tjetër opinion, këtër nga Suleiman Mema, fokusi tek akademit dhe roli i drejtorit teknik. Vendos Berisha, Kuksi fiton në Turqi. Skuadres Knërgegës gjen golin pas trimisoreve zbardhen manovrat me dy sulmues. Reportaj Vllaznia nis ditët liqenore i Josën Endal Dede. Shëmë së fundi dhe zhvillimin nga futboli europian. Intervista Robert Lewandowski, Barça është lodra ime e re. Negociatat Juventus i Pashënjestër sulm total për Depayn. Milan, kurora e titullit Pioli synon ta mbroj me tre skema. Statistikat, gol në çdo 5 topa, Lukaku ngroh Interin. Tabela e pagesave, milionerët e Bayerni, Mane lëpas Neuerin. Ishte gjithë shka edhe në Panorama Sport dhe kështë gjithë pasyre shtypit për ditën e sot me nëmri kset marte për datën 9 gusht të vitit 2022.